ju u shprehet, ishin europianët të dobët në lojën që po bënin. Si e vlerësoni rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Domthonë, a e ka akoma fuqin apo Ballkan, domthonë duke qenë se ka pasur vatra të tjera të hapura, domthonë Ballkani ka kaluar, le të themi, në dorë të dytë. Vaja është me të zgjarë, sidomos lufta në Ukrainë ka në farë mënyrë e ka detyruar SBA-n që të ndryshojë edhe prioritetet. Pikërisht SBA-ja ka dhe probleme të brendshme brenda SBA-ve dhe lufta në Ukrainë vetëm e ka si përfaqë të gjitha për themat fragilitetin që ekziston tash në SBA dhe në politikën e brendshme. Por mos harrojmë, ajo është top prioritet i SBA-ve. Dhe ajo çka SBA-ja po lëngon sot nga aspekti moral, të cilën nuk po munden ta bëjnë një standard të njëjtë, është rasti i Palestinës dhe i konfliktit në Gaza. Pra në farë mënyre, SBA-ja duke u mundu ta mbajë një standard të njëjtë, po dështon në të dy rastet. Pra në njërin rast po çalon nga aspekti i një farë lloj, po e themi, etikës politike. Dhe këtu SBA-t janë shumë më të, po themi, më fragile dhe duke ditur që edhe Tajvani është një pikë jashtëzakonisht e nxehtë, por Tajvani nuk ka vetëm si territor i rëndësishëm, por më shumë si edhe si, po themi, si një burimi i një ekonomisë të botës perëndimore, janë këto tri vatrat për të cilat Ballkani që diskutohet, involvimi i SBA-ve më i thellë nuk e shoh të paktën edhe për një periudhë të caktuar. Pra nuk do jetë për një kohë gjatë. Don në një farë mënyrë mos prezenca e SBA-ve ka krijuar këtë kaos. E saktë, sepse duhet ditur që bëja, pikërisht të shpendit që tha, ka dhe problem me vendimarje, pra të gjithë të shëbat, pra sekretarët e shëbave pak talen në mënyrë, do me thonë ironike, që kush do që shkon në Bruxelles nuk e se kënd të telefonash, kuptimin asoj që nuk e ka një shef të politikës së jashtë, me cili merë vendime, të cilët mandeshtet e tjera do të duhej ta përcjellin atë vendim politik. Pra, BE-ja ende nuk e ka rregulluar këtë çështje. Në qoftë se neve i referohemi krijimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe krijimit të Bashkimit Evropian si Union, ajo që i diferencon mes njëri tjetrit është ata europianët amerikanë 13 kolonive të mëdha, ishin pak më inteligjent që e kuptuan që konfederalizmi nuk çon askund. Konfederalizmi është përçarje e shtyrë në kohë. Ndërkohë që federalizmi ndoshta është pak më i vështirë për të bërë, por është më konsistent. Dhe ne kemi dy struktura, kemi strukturën federale amerikane që në fund ditës vendoset një check and balance dhe ata ecin me vendimtarje totale dhe konfederalizmi europian që të gjithë duan të jenë europian për të hapur kufit, por politikisht janë totalisht kundër njëri tjetrit. Domethënë që këtu fillon ideja. Pastaj administrata amerikane ndoshta është më bastarde që ka pasur shekulli ndonjëherë historia e Amerikës. Kjo lloj administrate amerikane. Domethënë kalbzimi i amerikanëve ka ardhur me fillimin e me Obamës. Me ardhjen e Obamës në pushtet ka marruar Amerika ka ardhur si soft power. Edhe kjo duhet thënë sepse ne nuk jemi amerikan, nuk na intereson Amerika.